Vallaj po të kallxoj, në rend por e kam grun tash që fëmijë. Vallaj veshkët me dhon. Dyja që tash me hjek pej trupi me dhon. Veshkët në sekond. Kun mas e fo se n'Drenicë gratë nuk bojnë. Veç që tutën tjera unë e mos shkon n'Drenicë, mos e më Drenicë, kun mas e fo typën bojnë se n'Drenicë gratë. Tash të gratë e Drenicës po dolin, po shkojnë ka po dojnë, dolin shëtitën, mos janë nuk si përpara. Jo, vallaj, po të kallxoj hoptas. Po ta humbsha zemrën. Çka me dhon ndërsen? Bashkëshorte të tërkush nuk më ta lejsh disponimin kërkun ditë sotit. Kush ta lejsh disponimin më shumë se bashkëshortja? Perfekt. E. Kështu që ka me disponu edhe gra, edhe gruaja disponon. Qysh jo mëre? Po jo më s'ku çfarë ta ngulin gra mëre, kur më mirë se kon. Se duan kon që bin pishman që në martu. Pse ata janë pishman edhe me vetveten që janë gjallë. Tjetër sen typen di që më të thonë, ata janë pishman edhe me vetveten që janë gjallë. Disponimin të tërkush 100% nuk ta nesh në këtë dijon po ste familja, të, gruja, shokët, miq, dashamirët, qëta. E fëmit? E fëmijët, fëmijët janë port. E fëmijët fëmijët janë port. A ka të drejtë, në rend por, a ki grua a fëmin. Në rend por, a? Vallaj, po të kallxoj, në rend por, e kam grun tash që fëmijë. Po të kallxoj hoptas. Si po kaloni ju? Mirë, faleminderit. Sheqer, sheqer. Mos më kon gruaja as fëmijë. Jo, mos më kon gruaja si as fëmija. A i kuptojnë shpesh brengat e një grue burrat, përgjithësi? A ja din ato hallet? Vallaj, nga që po të tham veç një do me thonë mos me kon, mos me kon gruaja, shtëpia marën. Po dikush nuk ja di grave fort, vlerën, unë për vete ja di se e kam çikën e Tahir Mes. Edhe krenohem krenohem me ato shumë, shumë se jo pak, që e kam. Unë jam shumë i kënaqur me meq edhe me grun edhe çikën e kujnë e kam. Që kaq. Po më duket vlerën maksimum ja di ke grun. Vallaj deri në pikë të fundit. Po ajo ty sa ta din vlerën? Vallaj më merr mendja shumë më din. Shumë më din. Se i kam pesë çika një djalë, i kam shnosh mirë, gjithçka në rregull. Qa që ka në gjendje për grun tonë me bon, që që me kisha. Në gjendja? Po. Vallaj veshkët me dhon. Dyja që tash me hjek pej trupi me dhon. Veshkët në sekond. Allah të farë burra, më shë. Se thojnë Drenicë, gratë nuk i nuk bajnë burrat shumë. Çka në Drenicë? Nga që po tham, Hajde, kallzona. nga veç një minut. Kun mas e fo se në Drenicë gratë nuk bojnë. Veç që tutën tjera unë e mos shkon në Drenicë, mos e më Drenicë, kun mas e fo typën bojnë se në Drenicë gratë. A jeni të lirë bre ju kështu? Na, A jeni gratë? vallaj, nga që po tham, kun mas lirë s'ka. Nuk ka ma lirë se në Drenicë, hiq. Me tana janë krejt fije në fije. E pas më keq kuptu, në ndryshe. Vallaj, jo, keq kuptojnë e merr në qysh dëni veç nga që po tham. Gratë mas se fo e bojnë Drenicë. A mund me pyet burrat a janë të vështirë në Drenicë? Jo, nashta para lufte janë ko, po mas lufte ju. Kanë ndryshu sene, se pishohen janë dorë në për perëndim, anej, anej. Tash kanë ndryshu sene, shumë kanë ndryshu. Ti ku jeton? Unë jetoj në Katun. A, nuk ka mos të perëndim edhe ti. Jo, kam kohë vetë ja 3 vjet në Zvicër. A që ku Ko gjallë evropian edhe ti. Po, deri dikon, deri dikon, Deri deri dikon, deri dikon. Kështu se ke pengu kur bashkëshort. Jo, kur se pengoj, valla, kur, jo se pengoj, që s'ba mi pengu. Jeta është e barabartë, si për moshën, si për femën. A do të llogari me dhon burri dhe gruaja në një tjetër? Po tash do të me dhonë normal, do të me dhonë si të gruaja, si çdo njëri. Po, a jep llogari bashkëshortës? Bash, ja kur heq. Kur heq, as e dhonë, as e mjerë. Jo. Në moment më të mirë jetës tuaj që keni pas bashkë me gruan, cili ka qenë? Po të kallzoj momente më i mirë ka qenë për mu, kur mas një vit e gjysë e kom gjetë familjen në Shqipëni, kur e kom pa gruan, nonën e vllaznin, kur e kom pa që janë gjallë, momente më i mirë u kon atë kohë kur e kom pa familjen që i kam gjallë. Që ajo moment më mirë nuk di që kom pas në jetën teme. Që e kishte thonë burra drejt për gratë. Vallaj burra, nga nuk di çka më thonë, veç ju kisha thonë një mesazh, ja kisha thonë ma të lirë se gratë tash për tash në Drenicë nuk po merr mendja që ka të tërsa s'po di çfarë mesazhi më thonë. Për atë kujdesit që ki ti për gruan, çka i kishte thonë pak burra, një këshill më ja dhon. Po shë zotin këshill nuk keni shka se tash të gratë e Drenicës po dolin, po shkojnë ka po dojnë, dolin shëtitën, mos janë nuk si përpara. A s'janë më? Jo, vallaj, po të kallzoj hoptas. Ka Jo, ndryshu, mo. ka ndryshu 100%. 100%. A është për ma mirë kjo? Qysh nuk o për ma mirë? A veç mrena nuk mohet se të kërkush. Do të me dol. Nëse që të dio është e bashkëshortja jote që e don shumë, çka i kishte thonë për kamerës? I kisha thonë, a? Hajde çka i kishte thonë? Vallaj, ta humbsha zemrën. Çka me unë ndërsen? Inshallah plakni bashkë. Inshallah, goja të Deri unë. në fundit. Shumë faleminderit që jeni për kaj kofe. Hajde, Respekt, byrëm. faleminderit shumë.